Plazhet e Lezhës këtë vit do të jenë kryesisht publike, me pjesën më të madhe të tyre të administruara nga Bashkia e Lezhës. Kjo nisëm ka për qëllim të sigurojë akses të lirë dhe të rregulluar për pushuesit, duke parandaluar abuzimet dhe zaptimet private të hapësirave bregdetare. Çmimi i çadrave do të variojë nga 300 deri në 500 lekë, duke ofruar një alternativë të përballueshme për të gjithë pushuesit. Për menaxhimin e plazheve, Bashkia ka ngritur një strukturë të dedikuar, e cila do të funksionojë si njësi shërbimi, duke garantuar mirëmbajtjen dhe sigurinë e zonave publike. Nuk do të ketë më shezlong të rezervuar për beach bare, duke i dhënë fund monopoljeve të bizneseve që më parë kufizonin hapësirën për pushuesit. Kjo njësi vendore do të sigurojë të gjithë infrastrukturën e nevojshme për funksionimin e stacioneve të plazhit. Shezlongët do të lejohen vetëm për hotelet, me një rregull të ri që ju lejon të vendosin maksimumi 2 fishin e numrit të dhomave të tyre në çadra. Ky vendim synon të kufizojë keqpërdorimin e hapësirës bregdetare dhe të detyrojë hotelet të deklarojnë numrin e dhomave të tyre, duke sjellë më shumë transparencë në sektorin e turizmit. Kryebashkiaku i Lezhës, Pieri Ndreu, shprehet se ky plan do të zbatohet gjatë sezonit turistik 2025, duke garantuar një menaxhim më të drejtë dhe më të rregullt të bregdetit për pushuesit. Plazhet publike, që në rastin e Lezhës janë mbi 80%, administrohen nga Bashkia në gjithë aspektet e saj. Kjo nuk do të thotë se gjitha plazhet do jenë të ngarkuara me shezllone. Ne do të japim alternativë pushuesve, nëse duan apo s'duan. Nëse duan të marrin shezllon, do kenë aty. Nëse s'duan, do hyjnë do aksesojnë në zonën publike sipas mënyrës që vendosin ata, jo si mas mënyrës që vendosim ne. E para. E dyta, çmimi i shezlloneve do jetë i përcaktuar, siç është marrë vendim në Këshill, por ka një tendencë abuzimi dhe keq interpretimi, sikur do jetë shumë i lartë dhe do jetë një histori e cila do t'i ngarkojë qytetarët me pagesa. Kjo është një përpjekje e hidhur për të hedhur balë mbi diçka e cila nuk do të ekzistojë. Çmimet do jenë shumë të ulta, do të jenë çmime të rregullt, të konkurrueshme, por nuk do ka lidhje fare me çmimin e privatit. Fare. Po është një mënyrë, sigurisht që është. Ka tendenca për evazion fiskal, për mos deklarime të dhomave. Kjo është një mënyrë për të përcaktuar edhe numrin e dhomave të bizneseve të cilat marrin pjesë në formën e hotelerisë me shezllone. Bashkia do të marrë masa të plota për pastërtinë, për koshtat e mbeturinave, për bejoqet, për rrethimin e zonës sigurisë, për banjot, tualetet, për gjithçka i duhet një stacioni plazhi. Do ketë në zona të caktuara, në disa zona do ketë shezllone të palosura në një cep aty dhe është në zgjedhjen e klientit nëse do i marr apo s'do i marr, nëse do hyj në zonën publike pa shezllone ose me shezllone. Kjo është një shqetësim i gjithë pushuesve, të cilët pretendojnë se gjithë zona është mbuluar me shezllone dhe ata nuk kanë ku pushojnë. Tashi kanë gjithë drejtën e Zotit për të zgjedhur dhe për të zgjedhur me çmime shumë të ulta. Ata që dalin dhe i faturojnë bashkisë çmime në fantazitë e veta dhe thonë që do të jetë lart, do të zhgënjehen, siç janë zhgënjur gjithmonë me ne. Menaxhimi do jetë një menaxhim shumë i fortë, pretendoj të jemi të suksesshëm. Normalisht është përgjegjësi, do një organizim të fortë, do administrim shumë të fortë. Ne po marrim masat e nevojshme për të shkuar në një sistem të ri, i cili do eksperimentohet vitin e parë, por që në proces ka dhe problemet e veta, por që po mundohemi t'i ezarojmë.